Aktori i famshëm turk dhe mjaft i dashur për publikun shqiptar, Burak Ozcivit, të cilin e shohim tek seriali Osmani, ka festuar 2 vjetorin e djalit të tij. Ai dhe bashortja e tij, e cila është një ndër aktorët më të preferuara dhe paguara në Turqi, Fahriye, kanë organizuar një super festë të bukur për djalin e tyre, ku të ftuar ishin vetëm familjarët. Festa u organizua në oborrin e shtëpisë së tyre, ku shihet i dekoruar me tullumbace dhe zbukurime të ndryshme plot ngjyra. Numri 2 dhe emri voglushit. Qofti shëndetshëm dhe në paqe, ishte urimi që Burak i bëri të birit në rrjetet sociale. Kurse urimi i Fahriye për djalin e saj ka qenë: le të kemi vite plot gëzim, gjithmonë duke qeshur dhe përqafuar fort. Gëzuar ditëlindjen, djali im i dashur.